Gjyqin Jorgo Goros këtu. Me akuzën nga Jorgo Goros, spaku mua personalisht, po dhe Partisë Demokratike, opozitës, na ka bërë dhuratën që edhe Zotit po të ishim lutur s'do na e çëdhën. Na ka thënë, po, një, kryetarët e bashkisë kanë në dorë të bllokojnë investimet strategjike të Edi Ramës. Pik. 2. Kryetarët e bashkisë kanë në dorë mekanizma që zbulojnë grabitjen e pronave në Bregdet. 2. Okay. Pra, unë në çdo studio televizive, në 11 muaj pas zgjedhjeve, kam thënë që bashkia e Marës nuk është jo më problem shqiptaro-grek, dokrat tilla, po s'është as problem politik, është problem i korrupsionit qeveritar shqiptar që kërkon të grabit vijën bregdetare. Me një fjalë se e përfundova. Po, përfundoi që t'ia jap fjalën edhe të tjerë. Në këtë moment, akuza për Jorgo Goron, që është sot në burg dhe jo vetëm ai, tregon që ne kemi pasur të drejtë kur ju themi që po, bashkia nëse merret nga opozita, hap petët e lakrorit dhe petët e lakrorit në qeveri, në vijë bregdetare detit jon, rrëzojnë qeverinë e Edi Ramës. Për këtë bëhet betejë. Okej, okay, e qartë. Hitaj, mirë pra, po ta ribëj pyetjen, pra pse ka heshtur Jorgo Goro dhe në dorë të Goros mbaheshin marrëdhëniet shqiptare? Tani, po ta shikosh me vëmendje letrën, Jorgo Goro nuk thot asnjë gjë që nuk qëndron. Pra, nuk qëndron fakti që një pjesë e komunitetit ose organizatës Omonia ka thënë që shkelen drejtat e komunitetit grek atje dhe nuk është e vërtet. Jorgo Goros kishte kundërshtar Omonin, kishte dhe Partinë Demokratike. Jo, po prit, jo, po prandaj letra, prandaj letra është e poshtër. Prit, jo, po prit. Se letra mes të tjerave. Jo, po s'po them atë. Jo, Hitaj, një sekond. Letra ndër një zjarr që nuk ekziston te. Jo. Sepse ti e di shumë mirë si un, jo. Ti e di shumë mirë si un që në atë bashki ka vetëm 3 fshatra greqisht folse. 18 të tjera fshatra shqiptare. Dhe të thuash, mos kërkë, kjo është. Po, po, absolutisht. Të thuash, që këtu ndizet një zjarr, ndërkohë që nuk ekziston në realitet në teren kjo histori. Jo, po pikërisht, atë thotë ai. Jo, ai thotë kundër. Ai thotë, një organizat në anadollake, një zjarr, një zjarr që nuk është, pra. Jo, jo, të lutem. Po kjo ambient zonë që nuk është ky zjarr. Po, Ela, a mund ta citosh edhe një herë të lutem? Po, pra, një organizat anadollake e minoritetit fatkeqësisht bindi një shtet të BE se po luftojnë gjoja për drejtat e njerëzve. Pikërisht, po Jorgo Goros ka nuk e ka pas betejën me Omonia. E ka pas me të gjithë opozitën. Pra, në këtë moment nuk kërkon përqendrimi vetëm aty, përqendrimi vetëm aty tregon që të jashtë letër shkruesi. Po kjo nuk është një letër gjeniale, më se po jo, letër shkruesi ka dashur të jap mesazhe tjetër kund. Po patjetër, nuk ka dashur të flasë as për drejtësinë shqiptare. Se po bëjmë pak më pak për nesër demokratike, analizë psikologjike të letrës. Jo psikologjike të letrës. Do bëjmë interpretim se letra është aty patjetër që mund të kemi një gjë. Jorgo Goro duhet të ka folur pak si kryeministër, ëh. Jo, unë shikoj që flas si politikën e madhe. Unë shikoj që flas si një pjesëtar edhe i komunitetit, edhe si një qytetar i zonës që padyshim ka patur dhe akuza të padrejta, ndoshta edhe drejta ndaj tij. Por është në fund të ditës është një njerëz që kanë akuzuar për 1001 gjëra, që ndoshta edhe qëndrojnë po i takojnë drejtësisë të vërtetoj, unë nuk e di, por në fund të ditës arsyeja kryesore dhe shqetësimi kryesor që kanë ngritur edhe Athina zyrtare në gjithë të kohë, kush është? Nuk është shkelën të drejtat e një qytetari në këtë histori. Por shkelën të drejtat e komunitetit grek. Po jo, nuk zyrtare, po ka betejë në Partinë Demokratike. Arbër. Pra, është fryr. Po pra, po jo, nuk e ka betejë në Partinë Demokratike. Ja do të shkoj do vi redi. Pra, letra nuk ka një gjë të pavërtetë. Unë nuk shikoj që ka një gjë të pavërtetë, ka një gjë politikës të madhe. Ai flet për drejtat e komunitetit grek atje, jo në gjithë rajonet ku ata janë. Pra më duket shumë korrekte letra. Mirë, Tirana thim politike madhe është ai. Po politike madhe po në fund të ditës më fal. Prishëshin marrëdhënie Tirana thim. A u kërcënua Shqipëria që do bllokoj procesin e integrimit nga Greqia? Ore letra është korrekte, ne po ngrihemi pyetjen kush e ka shkruar letrën. Unë nuk e di kush e ka shkruar. Jo, mesazhet që jepen, mesazhet që ka dashur t'i japë. Mesazhet që jepen, Jorgo Goro. Dhe në fund të ditës më fal. A u kërcënua zyrtari Shqipëria do bllokoj procesin e antarësimit në BE? Po kjo është zyrtare. Mor zotri, Jorgo Goro ka lidhje me këto. Kryetari i bashkisë nuk është kryeministër, nuk është as ministër jashtëm as president që bën diplomaci. Kryetari i bashkisë merr se kanalizimin e bërë, nuk bën diplomaci. Cilën pjesë të protokollit ka shkelur? S'ka me shkelur protokollin. Jo, por jo, bën kryetari i bashkisë burr tani çka protokolli. Po kryetari i bashkisë duhet të konstatuar. Një kryetari i bashkisë merret me pastrim plazhesh, me kanalizime, me fundërtitës kërdi. Pro na shpranë nuk merret ka një të vërtetë. Ka një të vërtetë politikë shëndore. Ja se do ta jap fjalën redi, vetëm mos flasim atje. Në fund ka një të vërtetë komuniteti atje, pra gjithë kjo betejë e madhe, gjithë kjo luftë madhe, komuniteti u përça. Në fund të ditës, dy përfaqësues të komunitetit që kandiduan për të qenë kryetar bashkie janë në burg. Në fund të ditës, vota e tyre shkoi dëm me komunitetit atje. Dakor, që shkon po, dhe në komunitet. Po ku flet Jorgo Goro për prezidentin e
komunitetit nuk të letër. Nga PD-ja. Prit, të letër nuk flitet askush. Zjarri thotë që fryi që flet Athinës. Po pati problemet e kanë fshatat shqiptare gjuaj flet Athinës. Kjo është fundi gjithë. Për çfarë më madhe vute komuniteti grek atje. Janë dy përfaqësues të komunitetit. Mos u tri bashkinë vuaj dhe ose shqiptar, çka ka kjo? Skënderbeu. Të dy. Redi.